Tirana Green City, projekti për autobusat elektrik, vazhdon të jetë një projekt pavarësisht se është shumë i kushtueshëm? Është shumë i kushtueshëm, dhe prandaj thash, futja jonë Bashkimin Evropian është jetike sepse na mundson financime për gjëra që i ëndrojmë, po si përballojmë dot. Është si në një shtëpi ku fëmia i kërkon prindrit celularin më të ri, po se përballon dot dhe sajohet me diçka më modest. Kështu që patjetër që vazhdon, ne jemi në negociatë me 4-5 kompani. Dhe besoj që brenda verës do bëhen porosit në mas nga operatorët, është kusht që ne të vazhdojmë marrëdhënien. Ndërkohë që sigurisht kemi filluar porosit përgatitit... në mas, se një autobuz... është i shtrenjtë, kushton shumë. Por do të gjejmë mënyra ose me leasing, ose me... jemi në bisedime me Bergjin, me cilën ne kemi miratuar. Edhe ata janë të gatshëm që të kreditojnë kompaninë të guximshme që do donin të futeshin me këtë produkt. A keni një pritshmëri sa autobus tillë mund të ketë deri në fund vitit? Do ketë deri në fund vitit. Por sa do ketë dhe cili do të jetë le të themi regjimi, shumë prej tyre bën me porosi. Ne kemi bërë disa teste shumë suksesshme në Tiranë, që e dimë eksaktësisht parametrat e baterive, po them që tani kemi hyrë në fazën finale të negociatave për leasingun e disa kompanive. Çfarë po ndodh me linjën e autobusëve me modelin e Eko Tiranës, menaxhim publik privat? Thash, prapë. Paralelisht, ne kemi filluar edhe me kompaninë tonë Eko Tiranën, që të bëjmë një plan biznesi, se sa do të na kushton dhe nëse vetë do futeshim në këtë fushë. Ajo që ka të mirë sistemi aktual është që bashkia nuk e subvencionon. Do thotë që ne nuk marrim para për subvencione. Në shumicën e qyteteve, shumicën dërmuese, por kur them shumicën flas mbi 90%, bashkia financon ndjeshëm e subvencionon. Nëse do të subvencionojmë, dibie do shkurtonim investime të tjera. Kështu që në këtë fazë e kemi ruajtur sigur rezervë. Po bëjmë një përgatitje paraprake, një business plan, se çfarë do të na kushtonte ta bënim vetë të kompaninë.